Edhe unë kam vërej që ka shqecime në këto zgjede parlamentare për Parlamentin e Europës, pra për forca që vinë nga ekstremi i djathë. Si është gjendja? Si mund tjetë edhe grupet? Janë zgjede shumë të pritura, në thëmë. Ka si me zgjede që kanë jenë bërë para 4 vitesh, nuk kanë qenë, nuk kanë qenë këlloj pritshmërie. Para 4 vitesh ishtë pritë që kështë të njëtë rezultatës si parlamenti që ishte dhe para 4 vitesh. Pra në këtë rast ka një pritshmëri shumë të madhe, sepse kemi dukë shumë pak të nga sondajet, sepse do të shojmë në praktikë më vonë, në votime, po në sondajet kemi parë që së mos forcat e djathë të ekstremiste pritet të rriten në vota, të rrisin praninë e tyre në Parlamentin Europian, dhe logaritet që grupi i forcave të djathë dhe grupi i forcave konservatore mund të kenë dhe shumicën ose më shumë se sa partitë popullore në Parlamentin Europian. Për momentin janë partitë popullore ato që kanë shumicën në Parlamentin Europian dhe që kanë dhe drejtuesën në Komisionet Europian, që është Ursula von der Leyen. Janë partitë të djathëta, por nuk janë partitë ekstreme të djathë, ose partitë le të themi shumë konservatore. Përmenda Hollandën si një rast shumë interesant, që është i pari që voton sot dhe do votoj deri në fund të ditës. Hollanda shumë interesante sepse para vitin e kaluar në fakt në zgjedhjet hollandeze ishte një ekstrem i djathtë i cili fitoi zgjedhjen dhe sot ka një qeveri që megjithëse Geert Wilders nuk është kryeministër, por është një qeveri e djathtë dhe ekstremi të djathtë në Hollandë dhe është një lloj testi për të parë se si ky rezultat mund të replikohet përse në zgjedhjet evropiane dhe mund të tregojë në një farë mënyrë edhe të ardhmen në të gjithë politikës evropiane. Një test shumë i rëndësishëm për zgjedhjet është ai në Francë. Po, ndalemi këtu, se kemi një lëmë minuta vetëm.